Stephen Hughes nuk ishte bërë as një marveshje për para se të transferohet në Ohio. Ishte një vendim mjaft spontan nga në ajti. Si pas mjekëve, biznesmeni në ri mendoj se do të ishte në dobi të një ndryshimi të pamjes. Jeta në zemër të gjunglës, së betonit, nuk po e ndimon të shëndetin e përkesuar të Stephen. Kështu, a i vendosi të blinde togë dhe një shtëpi në Ohio. Pronari më parë, shëmë Charles Butler, kishtë të vdekur 2 vjetë më parë, duke lën shtëpin të pabanuar. Stephen e bleu atë për asgjën nga një jafër mi largët i plakut, i cili ishte a që jetu për të ndarë me pronën, sa që i tha Stephen një zbritje bujare. Shtëpia ndodhe jashtë qytetit, pra një ferme të braktisur që me sa duket të kur i bërkiste të fshinit të Charles Butler. Një rruke poshtër të qonte në shtëpi, për ajo ishte në një qëndjet të të mershme, e mbushur me gropa. Stephen ju deshtë të ngiste shëvroletin e ti me ritmin e një kërmili, duke lundruar me kujdes në terrenin e ashpër. Kjo as nuk cilësohet si rrugë, mendoi ai. Duke vizituar rrallë vende të tilla të largëta, Stephen ndjehej si një pioner që zbulonte një pjesë të panjohur të botës. Pluri e kishte mbuluar plotësisht shevin e tij, duke e bërë të vështirë shikueshmërinë përmes xhamit të përpar. Pafshirset, të cilat punonin pa ndërprerje kur ai u kthye në rrugën e dheut, ai nuk do të kishte qenë në gjendje të ngjiste fare. Më në fund Steven u qetësua kur pas skicën e ndërtesave të rrënuara të fermave, kullotave të baktive dhe rezervuarëve të ndryshkur të ujit përpara ti. Çfarë udhëtimi? Nuk mund ta besoj se ja dola me të vërtet. Bërtitja i duke marrë një shishe uj nga çanta e shpinës. Pasi u tërhoq në obor, a i parkoj prangardi dhe e cidrit si drejt shtëpis. Moti ishte i nxehtë dhe aty u desh të zbërthej këmishën për gjysmë për të shmangur nxehtjen. Pas ju përposh të hapte derën e përparme, Stephen hyri me kujdes brenda dhe shikoj për rejt. Pa varsisht të ishte bosh për një kote gjatë, shtëpia në djejtë që ditë të rehat. I mungon të kau si zakon shumë që gjendej në shumë panesa beqarësh, gjdoj gjëtë duke se ishte në vendin e vetë. Vetëm një shtres e trash pluhuri dhe rjetat e mirimangave të linin të kuptoje për periudhën e gjatë të praktisjes. Ndërsa e ndëj nga dhoma në dhomë, Stephen bëri një listë të gjithë riparimeve të nevojshme. Së shpetja e gjithi vetën duke bërë një udhëtim në korsin e kujtesës duke menduar për sërri në ditët e shkujtesurat të, të familjerisë të ti. Si djali vetëm në familjen e ti, a i kishtë marë gjithmonë shumë për dhe dashuri për indërore. Gjatë pushimeve verore, viziton të gjyshen, shtëpjetës e cilës ishte buzlumit, A i kaloj ditët e ti duke esploruar natyren, duke hipur në biciklet dhe duke fotografuar gjithë shka. Kjo tradit vazhdoj deri sa i filloj fakultetin, pasë të cilit orari ti nuk la vend për udhëtime. Me gjitha të, a i ende a të vizitoj gjyshen e ti her pas herë. Fatkisisht, jeta personale e stivet ishte lark idealës. Një vit më parë, gruaja e ti e la për një burë më të sukseshëm me një pasuri për e disa milion dolarësh. Pjesa më e keqe ishte se Steven i njënte personalisht partnerin e sajtë të ri, duke e bërë të të ndjehe edhe më e thellë. Dheri atëherë, a i kishte dyshuar tashmë se gruaja e ti nuk e donë të vërtet dhe kishte qëndruar vetëm për parat. Me gjitha të, kur Susan e latë për një bur tjetër, Steven nuk i kishte mbetur as një dyshim për këtë logari. Tratia e gruasë të ti pati një efekt tërë zakonisht të dhimshëm në gjëndjen e ti shpirtërore. Fatkesisht, a i ju drejtua një shishe e whisky për ngushëllim. Duke pasur pak lidhje në të kaluarën, Steve nuk ishte mësuar me dhimbjen e ndarjes, da e mori shumë vështirë divorcin. Duke u përpjekur të shpëton të nga kujtimet, biznesmeni tundi kokën, bëri disa hapa rrët shtëpis dhe undal paraderës që të qonë të në bodru. Steve e dinte se shumica e njerëzve përdorin bodrumet për të ruajtur perime dhe madhara të konservuara, të cilat fermerët e zelë shumë zakonishti për gatit një përdimër. I pasigurët nëse Charles Bethler kishtë ndoj një gjëtë ruajtur, vendosi të shinte të vetë. Teksa Steven ju afrua dhe e së pëdrumit, zbuloj se ajo ishte hapur. Nga larga i mund të shinte një dritë të zbet të mbytur e cilat duke për e pazakon. Pes vetën që farë përndot atje poshtë, mendoj me angë, teksa zbriste duke bërë sa më pak zhurmë. Me qënë se instalimet elektrike të bodrumit ishin të gabuara, a i nuk mund të ndiste dritat, kështu që përdori elektrik dore për të ndryshua rrugën e ti, duke pasu kujdes që të mos pengohej. A i vetëm disa hapa larkë, kur drita misterioze poshtë u shua papritur, pa i shbefa sa i shte shfaqur. Steven djehu një valë shqetsimi që e dhe mendja e ti në gjaltë e imajën nga filmat horror që a i kishte shriuar si fëmijë me gjithë se nuk e konsideron të kur vetën pri kacak, nuk do të më të ishte në bodrum. Pastaj, një tingull i do pëtë shushurimës je nga poshtë, duke lajmruar se dikush ose diçka i shtat je poshtë. Duke drejtuar elektrik dorit e këmbët e ti, Steven instiktivisht të në kur dojgjoj së rish zëri. Pastaj, dojgjoj një brit më të mbytur dhe një krye se pa njohur u vërësull drejti. Steven u përpojsh të mbështete, por me një hera, Dënja ishte mjaftë dhimbshme dhe bëri që biznesmeni të bërtas. Për një moment, në bodrum u bë heshtje plot, e plotë, pas së cilës një z i friksuar dhe fëminor bërtiti. Çfarë po ndodh zotëri? Nga se keni kaq frikë dhe çfarë po bëni këtu? Vetëm atëherë Steven e kuptoi se po fliste me një djalë rreth 7 vjeç, i cili ishte fshehur në qoshe, duke u dridhur nga frika. Oh, çfarë bëj unë këtu? Për çfarë po flet fëmi? Kjo është të pja i me bliva një muaj më parë, u përgjish Steven i ndinjuar. A e kuptoj shpetë se mësafirit i vogël, me sikur i kishtë e hyrë në shtëpin nga një dritare, dhe më pas kishtë e zbëritur në bodrum, me gjasë në kërkim të diçkaje për të ngrënë. Djali duke i friksuar dhe priste qartë një lorë ragimi nga përnari i ri, por të rënditja filestare e Steven kishtë e kaluar, dhe a i nuk kishtë të ndërmën të shorton të që hyrë në shtëpin e ti të re. Qëfar përbënit në bodrum? po kërkoni diçka apo thjesht pargëtohesh. Pyeti biznesmenin me kujdes. Fëmia nuhati, hati, pastaj shikoi Stevenin me kujdes. Duke se mysafir i vogël, ende nuk ishte i sigurt se çfarë të, të priste prej tij. Më në fund, mori guximin dhe tha: "Po kërkoja diçka për të ngrënë. Shpresoja të gjeja diçka të ëmbël." Indjeri ndjeri zoti Butler, dikur kishte bletari. A i gjithmon ban kavanoza me mjalt në bodrum, kështu që vendosa ti kërkoja u përgjish fëmija sinqëri. Steven Busqesh i dhe i shtërngoj dorën djalit. Së shpeti, Steven dhe mësafiri i vogël morën tisa kavanoza me mjarë dhe u largua nga bodrumi. Më vonë Steven mësoj se djali që kishte hyrë në shtëpin e ti ishte Billy, i cili jetonte me nënën e ti në një fshat fshi. Pamja dhe robat e veshura të djali të bëndi qartë sa jeton të në varfëri, duke kuptuar se Billy ishte i uritur, Steven shpet i bëri sanduic. Për fata i kishte blerë se ndë rrugës për në shtëpi. Bill i gëlltiti sanduiqet me mirënjohje duke parë Stevenin, i cili nuk dukej më i zemëruar apo i rrezikshëm. "Dhe ku është babi yt vogëlush? A janë prindërit tuaj të divorcuar?" e pyeti Steven duke u përpjekur të duke rastësor. Të jemi sinqert, nuk e di se ku është. Në naime nuk i pëlqen të flas për këtë. Ajo është shumë e zemur. Mjekët thonë se ajo ka nevojë për operacion, por por ne mezi kemi para për të blerur ushqim kështu që unë bëja të që mundë, u përgjish Billy duke marrë një kafshatë madhe nga sënduit i ti. Historia e djallit e bëri Stevenin të ndjejt keq. Tania ja i e kuptoj pëse Billy kishte hyrë në shtëpin e dikuj duke kërkuar u shi. Duke unë djerë keq për fëmijen, Steven vendosi të aqonte në shtëpi për të siguruar që a të mos hynte në të lashe që rrugës. Duke par gëzimin në sytë Billit, Steven e bëri të ndjejt mirë me vete. Sinqerisht, ti vjeni ti pëlqete të kujdese për djalin, të cilit ju deshte jeton të një jet ka të vështirë, për arsyet që nuk varësh nga i. Kur billi ju ngopë me sanduic, Steven i paketoj pak ushim që të jatëshonte në shtëpinë nënës. Pastaj, a i ndezi Chevroletin e ti dhe hapi derën me dasha mirësi për djalin. Së shpeti, ata ishin rrugës për në fshatin ku jeton të Billi dhe nëna e ti. U deshën rrët 20 minuta për të arritur atje, duke u dhënë atyre një mundësi për të shijuar peizazhin gjatë rrugës. Kur Billy më në fund tregoi shtëpinë, Steven u shokua. I mjaftoi një shikim për të kuptuar thellësinë e varfërisë me të cilën po për përballeshin. Wow, gjëra duhet të jenë vërtet të keq për nënën e Billit, mendoi Steven i trishtuar. Ai doli nga makina dhe shikoi për rreth, ndërsa Billy vrapoi përpara dhe hapi derën e përparme. Fushat e mbushura me barat e këqi dhe shtëpia e braktisur të regoni qartë se kjo lagje nuk ishte veçanërisht e popularizuar nga fshatarët. Steven ndoj që i bilin brenda. Dhoma më bante erë të forti lachesh dhe barishtesh. Mami, jam në shtëpi, sola pak mjalt dhe, dhe ushim, thiri bilin nga dera. Falemi ndiri ti dashur, thjesht më premto se po të regojsh i ju përgjish një zë i qenë. Steven daloj, i pasigur se si të vazhdojte. Eja, zotëri, të ti prezentoj me mamin tim, ofroj Billy. Steven busqeshi me turp, pas taj ndoqshi me kujdes djalin. A ju përpoj të përgatitej për atë që do të shinte, për ishte ende i tronditur nga pamja që kishte për para. E shtrirë në krevat ishte një gruaj dobet, e cila u përpoj të kursen të ndjenjat e djalit të saj, duke u dukur më shëndetshme se qishte. Dhe për dikë pa një orimi eksore, ishte e qartë ajo ishte shumë e sëmurë. Steven nuk ishte ndjer kur ka qkeqë, Por kura i bëri kontakt me sy, unë di e shqetsuar. Fytyre e saj duke i që ditër ishte njohur. Më fali, bëra i gabim, më mëriti Steven, vetëm se i njën shumë rashelit. Mose nje, e di? Monika paprit, ma susbe dhe e saj u rëndua. Duke mbledhur guximin ajo i kërkoi Billit të shkonte në një dhomë tjetër dhe të mbyllte derën pas tij. Pastaj Monika e pa në sy të ftuarin dhe tha: "Rachel vdiq 6 vjet më parë gjat lindjes. Mjekët nuk mund të bënin asgjë. Billy, ai është në fakt djali i saj." "Çfarë do të thuash? Djali i saj? Kjo është e pamundur." Bërtiti Steven duke u dridhur. Nuk mund të lejoja që djali më të ndjerë të përfundon të në një jetimore, kështu që e birsova, vazhdoj Monika. Steven dje u trullosje, Atëherë biznesmeni kuptoj se Billy mund tishtë e djali ti. Kuptimi se vërtetës mizore bëri që Steven të fillon të të djersin të shumë. Në atë moment a indiu si kur Monika mund të shinte drejt në shpirtin e ti. Ka fityre e gruës, duke qartë se ajo kishte shumë dhimbje, për ajo përpojshtë të mos e tregonte dhe nuk thas një fjalë për këtë. Duke parë her pas here Monikan, Steven e kap të vetën duke menduar se ajo ishte një imajnë i motrës sësaj, Duke u ndier në faj për mënyrën se si kishin shkuar gjërat me Rachel, Steven vendosi të ndihmonte motrën e saj më të vogël. Pas i tha lam të mirë Monikës dhe djalit të saj shkoj në shtëpi. Biznesmeni do të të zbulon të sak të sirë se sa para i dueshin për të paguar operacionin e Monikës. Pa e shtyrë, Steve e thiri me njëherë spitalin e specializuar për gjëndje e Monikës. Pa varsirë se shuma ishte mjaftë e madhe, Steve e ndoli vullnetar të paguante për operacionin. Për të vërtetuar seriozitetin e qëllimeve të tij, ai transferoi një pjesë të shumës në llogarinë e spitalit. Në fillim Monika donte të, të refuzonte ndihmën e tij, duke menduar se burri kishte ndonjë motiv të fshehtë. Pasi ajo ishte bindur se nuk kishte njerëz në botë që mund të ishin thjesht kaq të sjellshëm. Por, kur kuptoi motivet e vërteta të burrit, hapi e saj nuk kishte kufi. Në fund të fundit, përballsa ishte babai Billit, i cili në ikthesë të papritur të fatit, kishte zbuluar djalin e tij në bodrumin e shtëpisë së tij të re. Rrugët e Zotit janë vërtet të shenjta, mendoi ajo. Pasi i tha Monikës se çfarë kishte ndodhur 7 vjet më parë, Steven kërkoi falje që nuk arriti të gjente motrën e saj në atë kohë. Po të gjeja, do shta gjëra do të kishin dalë ndryshe, për shpëriti me lot në sy. Ajo i ku sepse unë djeke që unë ga bovan me një lidje të vjetër dhe unë nuk e pashmë, Gje e fundit që Monika priste, ishte që ajo të mund të falte njerëri unë përgjegjës indirekt për vdekin e motrës sësaj. Me gjitha të, ajo e përqafoj Stevenin dhe i përshpëriti, më përmto se do të kujdesesh për bilin, edhi nëse nuk ja da. Steven u gjurnzua dhe i kapi dorën. Në ato moment ka uruar vetëm një gjë, që operacionit të ketë sukses dhe Monika të përmjërsohet. Ditën e operacionit, Steven ishte i shqetsuar, A ishte i gatshëm të ishte dorë nga gjithë shka që nëna i billit të ndjente letësimin e shumë pritur. Fatmjersisht, lutjet e Stevenit u dëgjuan dhe që të nesërmen a izbuloj se mjekat kishim për të pamundurën duke rëmbër Monikën nga kthetrat e vdekjes. Êshtë e pa nevojshme të thuet se biznesmen ri ishte i letësuar të jersa kun ishte lundur. Për herë të parë në jetën e ti, kuptoj se kishte bërë diçka shka vërdet të mirë. Sa po ishte e qartë se Monika po bëjë më mirë, Steven filloj të aviziton të pothuaj se të gjdo dit në spital, duke mos munguarës njëherë një buqet me të rënda A i nuk mund të mos vazhdojnë të të vind të re, se sa shumë ajo i gjanë motrës së sajtë të ndjerë. Pas i Monika u lirua nga spitali, Steven i kërkoja saj që ta qonte në vareza që të mund të kërkon të falje nga gruaja që i kishtë dhe ndjalin e ti të vetëm. Thjesht ndodhi që pasi ishte takuar një herë me Monikën, Steven qëndroi në jetën e saj për gjithmonë, duke u bërë përfundimisht bashkëshorti i saj besnik dhe i dashur. Në fund të kësaj historie manitëse, vlen të përmendet se ne nuk mund ta dimë kur të ardhmen, shpesh të mbushur me surpriza. Prandaj, edhe nëse e gjejmë veten duke humbur gjithçka, ka gjithmonë një shans për të ndryshuar plotësisht jetën tonë dhe për të bërë vërtetë të lumtur.